Pas shteteve të bashkuarat Amerikës dhe bashkimit Europian dhe Kosova mund të ndaloj përdorimin në aplikacionit TikTok në paisjet zyrtare. Deputeti vetë vendosjes, Dimal Basha ka pyturë komisionerin e agjensis për informim dhe privatësi krenare së gëjeva dhe në lidhje më aplikacionin e TikTokut. Si pas ti, shumë shtete janë duke ndaluar pasi Kina është duke mbledhur të dhona shtetërore për mes këti aplikacioni. Amerika është duke e trajtuar në kongres që është jene TikTokut, sepse Kina grumbullon informata nga kjo aplikacionit. Kina nuk është misore me ne, të gjitha të dhonat i transferohen në Kinës, a keni ndërmarë diçka dhe si duhet i adresojme këti probleme, unë bajnë të dhonat e qytetarbe, a keni një propozim, ne mundemi të ndalojmë dhe mos të përdorin fare të basha. Deputeti basha tha se kjo është qështje sigurisë komptare, lidur me këtë qështje Sogojeva, e cila ka raportuar në Komisionin për qështje në sigurisë dhe mbrojtjes, deklaroj se këtë të da diskutoj dhe me institucionet të tjera. Ajo të se nuk kanë kontakt me zyrtarët e aplikacionit, të kësa se dhe rjeti social Facebook nuk po u këthem përgjigja. Për këto dy vjetë operim në bashdimësi, jemi duke bërë fushata me indërgjesu si qytetarët dhe institucionet. Kjo është të qështje mbrojtjes komptare, nuk kemi kontakt me ta as Facebooku nuk është duke këtër përgjigje. të autorizoshë të dikë që të vikë tu është problem. Të dhëna të imban atje ku e ka domenim, për TikToku nuk është vetëm agjensia, do t'ulem i bashkë dhe do të diskutojmë me institucionet e tjera, do t'i propozojmë kuvendit. Ne nuk e kemi marë formatin, policia është do ditë meret me këto qështje, tha ajo.